Shpatka sapi dhe bashortja e ti, Selvia, janë kthy në një qendër të vëmendjes dhe një ndër qytetet më të dashura për publikun. Dysha janë njëftë aktiv në rrjetet sociale, ku një kërkursejnë dedikimet romantike. Shpate dhe Selvia, së fundme, janë bërë prendër të një djale. Selvia ka fesuar sa fundme ditë lindjen dhe Shpate ka uruar publikisht. A i ka publikuar në Insta Story një foto pranësaj, duke i dedikuar fjalët më të ëmbla. Urime ditë lindje njeriu më i mirë i kësaj bote, gruaja ime ti që i dhe kuptim jetës sime. Unë dhe Roeli të duam shumë, jemi më fat që të kemi, ka shkruar Shpatka Sapi.